bluzën? Ja çka atje që pa tjetër. Bëje kështu, bëje trupin, shi pillin sa, shi fërqia rotë. Po çfarë do më A shkon palestër me vërtet? Po më gjigant. Çfarë fusi? Qia rotë. Mendo me bë, mendo me bë sherr me këtë me të rraf ky me marr ato 2-3 shokë të vet. Ah, Gavi dhe Girsi. Qa Girsi, qa Po bisha. Po ti a a ke a ke qenë Dëgjo këtu, numëroj pompat tash ja. Numëroj pompat vet. Shiko, ha? Ha. Shia ka i shirë robër. Sa të bërë? Më duke na 50. Niku, të përshëndes, si je? O, vlla, si kalove? Mirë, jo, po po shikojmë edhe. Are kar, po dë shkrepe që do thush. Po jo, vlla. Unë 52 kam bërë. Unë këtë Nikun njoh më përpara se ka bërë edhe video me YouTube gjitha. Ke bërë me Nikun ti? Jo, unë jo, shikojmë Nikun. Unë edhe po. Ça mendimi ke për Nikun? Është shumë njeri i mirë. Ai ku do të Nikun tek e tek me rob shtëpi, është i shkurtër, kaq është Niku. Po ore, ti thyn gjuj. Ore, çdo njeri, çdo njeri po të më bëj. Pille sa morët kari, po bë magji sot er budalla rrot kari që na flisku si seriozi na si kompetent. Kam bë bangjitje pall kari. Ç'është na fol po, me. Si budalla e të kam bë magji. Niku, Niku është shumë njeri i mirë kam parë në YouTube. Ato vite të bukura. Po si ka mundësi e o Florian, atë bëj pyetje, si ka mundësi që të gjithë ta që shef si budallej kështu ti ngacmon tall karin. Këta si Niku që i shef kështu tamam, kur ke frikë thu respekt është Po shumë i mirë, je Niku, mirë. ka pa Niku, ka pa Driloni Hoxhën, ka pa gjitha ato humoristët në Po e YouTube, Greca. mos i përmend gjitha, e kupton? Po si ka mundësi më vlla? Pse ke Po si ka pse, mundësi? pse ke për këto ti, kur them unë rri me këto rri susi, kur vjen ai tjetër i thu direkt qiro, Po ti, qiro, qiro. po ai, po, po robi, po robi, po më ngacmoj vet, po më shaj ti vet në familje, e shaj. E kupton? Greca, vaj triga, Ti me, në familje, po me të thënë për shembull i ka rrot kari ose kështu. Rrot kari ka për vete ti robi, çdo njeri, çdo njeri. Shi budallaja rrot kari. Çdo njeri. Ai që thot, ai që thot ta mbaj. Se po me thënë Niku rrot kari do me thënë ti nuk i kthehesh. Po mirë, ai që thot i pari ta mbaj vet, do t'i kthej vet pastaj. O vlla, supozojmë Ai do- nëse ky të thotë jo rrot kari, a i kthehesh ti? Ore, ai që thot vet, çdo njeri e mban. E kupton? O, Po ti kar! që po thu një sekond. Nëse ky ti të thotë Greca- rrot kari, ti ti çfarë ti do të Greca, bësh? ti Greca që po thu vet, ti të pëlqen kari Ej, shoku. Me rob shtëpi që si, që si, o çuna, ej, o çuna, shiheni pak Nikun si E është gati kupton? për shëf, sa E kupton ikën ti aty Greca? vjen te kamera i thot, Ti Greca që të thua ti, që të thua ti për kar ti të pëlqen e vlla, sepse i ke gati jetë reale. po e kam ngrënë pilli robe tujna, kush e kam hangur? Rri re Greca se të qiva rob. Po them ty o Po, kar, po, se po po flas në komentet rrot kari, i sekond. Ço, rrot kari mu ti mo, çfarë më thua? Po, Po shi. O Grec, o vlla, na lër me Grecën, o vlla, të përshëndesim, mbaj për mua. Po jo, o Niku, o Niku, A, gjika. po tash i qifsha rob, gjoj që gjoj, ky po të respekton tamam ti thuna lena le, do me heq nga live-i ti këtë? Po jo më gjigant, po. Unë kam Po pse thu dil dil dhe si ça do me heq nga Po Niku, live-i ti? vllai, të përshëndes Po jo zemra më se ti je gjigant, shumë i unë mirë. po shajnë, Je jo, për se s'ka je lezet, o shumë Greca. je je shumë i mirë, të ruaj Zoti, O të ruaj Zoti. Greta, në podcast, O Kice, ku je më zemra ime? të lutem, jam Po nuk e shef ti po zihen to i kanë qirë rob, ka plas grushti, kanë 40 minuta, ja kanë lutem, jam në podcast. Ua, i... Podcast. O, o çuna, ju që jeni të kiç, hajde shifni sherr te grushta. Mikore. E, o çuna, e, e, bëni kot se kur po zini, bëni kot sa të vinë njerëzit, bëni Jo, kot se kur po jo, jo, zini. të ziremi na, jo, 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 jo. Niku, i ka vaj, të rri zoti. Jo, Ti jo, jo. budallaj na çave kari, nike mos hymë me murrët kari, dil për jashtë. Gresa, ti Gresa, do të qi mu në byth, do të përdoroj si femër. O, bo, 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 E bo, mu? bo, bo. Po ty, se ti i bukur je, kështu si jemi. Ça e ça po, tashi i sekond, i sekond. A ça, prandaj të kam qefën ti se je pill se me hedh me stil, gjas mun jam i bukur, ky është i shëmtut, për mos ja thënë këtij. A ça shkërdhate je Ti ti. i bukur se ti, ti, ti e bën byth, rehat. E E kupton? kuptova filmin. Po A Gresa, ti ti e bën rehat kari me sepse ti, Nikun me skem. ti, Bravo Toni. ti, një sekundë ti Gresa, një sekundë, ti e merr rehat sepse kur shikon A, fytyrën ta prishem kollaj. a, E kupton? a ça byth qiri. Që do ta kari gjatë me të thënë që Niku është i shëmtut e kështu je skemaxhi, bravo të qo, prandaj të kam qef. Ja me Niku s'ka gjë, jo. I, o, o, o Gresa, thot kështu i, çunat e bukur janë gej. Një sekondë. O, bo, bo. Pse i ka bë, pse i ka bë vetllat si pjell ropsh? Po le çuna mos e shani me na çat O, karin, o, mos o komentoni Gresa, më kështu më o burr. Gresa, tani komentuesa shkruani tani se do t'i them gjitha. Shkruani ti gjitha gjitha. Do të heq nga live, I, je? o Gresa, Ishe te a je ropqiri. ropqir? Ë? A Gresa, O a je Florian, ropqir? dil se të shiva rob, dil për jashtë pjell ropsh, dil jashtë. Mirë, se të qiva rob ti Gresa. Po ta fus blok po të shimo igar pjell ropsh, ta Ta fus blok. qi rrafë unë Gresa, pusho, se të Ishte qiva të rob. shiva motrën, për Ta jashtë rob. qi familje, unë, ta Për qi jashtë të motrën. shiva rob, pjell Ta rob. qi rrafë unë, ta qi Sqirë. motrën. Është na gjetë Bernard ato shpall luf budalleve, qia rob, të të kërku edhe lokacionin tash, i thot ku rri thot se do të di, rob. Ku rri thot re. Çoj lokacionin thot dil po. E pjellë i motrës. Pse e ke kokën si bole dashës, du me të qi rob ty në pjellë. Ku- Sa po se u shavë di re këto vlla. Kush është ajo Greca? Kërkon dhe lokacionin tash i. Jo, çfarë thua, re? O bo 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 ruaj Është vlla. duke, është duke ardhur prap. Po mos e pra unë se kam friends, po ti e di. E di, e di, po jam total karën, por është budalla është i met, po. O Nika, aman të kam vlla nga cmoje çik, aman të lutem. Hajde hape se po e ngacmoj unë. Hajde bëjmë O, shaka. o, o, ti, o Florian, Bëjmë dëgjoj mua, Florian. Florian, mos mos e ngacmo Grecën se kam shok. Se po ngacmo me Grecën, do hap sherr edhe me mua. Bëj kujdes. Ri, Bëj kujdes. Bravo Niku, një të sekond, një sekond, Bëj Niku, një kujdes, bëj sekond. kujdes, nuk se ngacmohesh me Grecën, do kesh Një- probleme me mua. Një Greca sekond, është- Niku, është një shumë sekond. kritikë. Një sekond tani, Mos prit mos e një sha sekond. Grecën, po them. Një sekond Mirë. tani, flas unë. Gresa i havet bytha. Po ti e ropqir. Po Ë? I havet Gresa bythën? E kupton? O të Gresa, unë të thash kërkoj ta fali vetëm se do të qit ata turit. E kupton? Po jo, Vetëm se mos- të qisha rob Gresa. Mos mos sha, o ti, o Florian, Hajde, si e ke ti? deri Mos zotin sha, o Niku. gjika. Mos sha, o gjika. Ua, More, shne që të pas ka frikë ty ai. Unë nuk e di më vëlla, çfarë frikë ka, po ku di unë Ja mbase rob sot çe bëhet mërzitet ty do me të mua. fusën sa herë që të më shaj, ty do të thirrun. Se vetëm të shan këty. Ua, qa legjit e Greca. O, po, po, Pas ka e, frikë e, e di Niku kush në i jetë. donte këta- e- E di kush i donte këta tipat, i donte edhe ai Klevja, Gangua i donte shumë këta tipat, këta lloj tipash. I Po kishte vllai, qejf unë- ai. E mësojnë atë karin, e mësojnë me komente, qia rëpt. A di të lexoj ai? Dije kari për të lexu dije është shejtani djallëzuar, ai nuk po është kështu. diti, po diti me lexu ai ka TikTokun përpara atëherë, se e keqja është që s'di të lexosh. Kjo është e keqja. Po Greca, ai fute, ai fute aty mo, atë kozakun në arkivol më që kanë. Po më vllai, jo, e kam arkivolin aty tash e kam mush me birra se s'ja çova kozakut e shtëpisë. Po pse se fute kozakun në arkivol? A humbi? E kam, s'ja çova burrë se m'iku makina e funeralit, vari karin e musha me birra tash, e kam aty maj freskuese, dhe e man freskëta. Një daja të po ti di të lexosh, po unë di të lexoj se s'di të lexoj. Po alfabetin, a di alfabetin e nik. E di më vëlla se di. Thuaj herë. A B C Q D dhe E F K J K L M N P Q R S T V U V Z Zh. Se ma kam men. Që ja rap. Unë Pa thuaj ti. A B C Ç D Dh E F G Gj H I J K L L M N Nj O P Q R R S Sh T F U V Z Gj Y Z Zh. Bravo. Po gangu e ke thot ja. Po dhe ti e di këtë tamam. Po mirë më burr ç'lidhje ka si vrap se djallëzum harroj shkronjë harroj shkronjë, po nëse s'na duhet gjitha për momentin. Ka lidhje. Ka ça lidhje ka, Okej. nuk është se na duhet. Nuk është se na duhet gjitha. Arri në Në Tiranë, vaj. Në Tiranë, po. Mos më morën escape-in. vlla. Më morën escape-in, na hoqën nga escape-in neve. Pse? Na hoqi ai Gianni De Mica, vlla, se nximin lek, fitomin lek atje ne. E po Xhani ça lidhje ka, është kamarier Xhani atje? Është menaxher, është menaxheri i figurantëve, menaxheri i kamarierëve dhe i hostëve të gjithëve. A, është menaxheri i këtyre. I gjithëve, i gjithë klubi domethënë, po nga që kapim shumë lek, kapja shumë lek unë atje, fitonja shumë lek. Sa lek bëje nata bakshish? Nga 500-600 mijë leka. Tallkarit. Po, natën e vitit të ri kam kapur afër 1 milion e gjysmë. Me futje, i bëje futje golave? Jo, jo, s'kishim lidhje, jo, jo, ne s'kishim, ishim pas Borëbardhës. S'kishim lidhje me pije me gjëra, ne vetëm kërcemim, vlla, show. Edhe të vinin të fusnin bre ato lek kështu ty apo ça? Po lek mo jepnin kështu njerëzit, kërcenjë atje, bën një show, jepnin kështu për respekt njerëzit, tak tak të merr. Nga 500, nga 100, nga 200, nga Ta 50, thua, re. apo po. Po. Po me të marrë në njeri kështu. Po Tego, hajde o Tego. A ke muhabet me Tegon? Jo, jo, mos e sill Tegon, po ngjo. Thot Po. njeri sa lek merrin muj atje për shemb, sa të binte muj, të binte 3-4 300 milion. mijë lek, 300 e kishim, a, kështu, të- si rrogë e kishim 300 mijë lek në 8 net, më vinte mua në në, në këto 8 net afërsisht në afër 3 milion kapja. 3 milion lek muj me kërcy atje me tall karin me ato. Po, vetëm bravo, me tall karin tamam o vlla, do me thënë, jo me tall karin me klientin, se ata na respektonin, po Po vlla me tall karin me veten e burrë që je tu kërcy tu. Po, bravo, se s'bëhemi gjë, kupton, thjesht merrmi Po borbardën, tu tall karin me veten 3 milion lek muj. Po, vlla show o vlla, a mu fitonja shumë, nga që më njohin më shumë njerëzit edhe më jepnin më shumë njerëzit. le. Një sekond, një sekond, shkruan njeri. Me rob shpije thot, t'ja jap unë 3 milion Niku thot, të hëng me të pime, të pagujt me vesh të shtëpia ime thot kërcej për qef. Ai vet. Po, më, Vimo vlla, si s'vimo. Mere na dy balerina grek, ashtu serbe. Po, po mos i ça, mos i çohet kari natën këtij thot, i çohet kari natën thot çohu kërce. Pa vidu me me balerina vlla. Jo, jo, jo. Jo, jo më shejtan. Po, bisha. janë ato vlla. Ngrihet natën ky thot çohu kërce. Jo, jo, jo. Jo, jo, me orar. Po, Qa do ti na çohet kari? Kush është ky? Po prit e herë, ta marrim vesh. O, o grec, o grec, di qi motrën ti si smokit. Ça je o pjell Po, rob, motrën çuna goc. Po çe O futet? grec, O rob jo qim, ma ça i. je, a je çuna je goc. Kosovar më. Është kosovar më O, robshi. jam Ore shoki kosovar, po po ça Aleksit. pjell rob që është çuna goc. O çun jam, o shifsha Ti qifsha motrën. rob pjell po që çun, ik pjell motrë, dil për jashtë. Ik dil Penalti, jashtë. penalti, dhe qi motrën. Ha, ç'na gjet bela. Ça, Nor nuk e gjoja dotër. Kalama ishte mor burr, kalama. Dija se se gjoja dotër burr. Po kalama mor. E, po fu, na fut ndonjë tjetër o Grec, ndonjë kështu të bëjmë ndonjë çik gallat, mon. Po pra Fut po. na ndonjë. Po këtë do gjejmë o burr. A ke ndonjë shok ti, son si kam. Unë s'kam tërë në lojë, ha mo besi. Pol. Nuk jam. Qa ka Greca, qa po? Greca është njësh. Qa ka Greca? O Niko, a do bëjmë ne lojë bashkë me dënime tek për tek? Me ça dënime, mos los me dënime të kështu, të rënda, të krec. Po jo, dënime, t'jap një dënim të lezetshëm unë ty. Pa ça vetë thuj dënimi që unë këta të pranoj, nuk e pranoj në fund. Vllai, po nuk t'jap, nuk t'jap dënime vari karin, do t'jap dënim për shembull ja. Kështu si je ti, do të them unë, a ke a ke kartë identiteti aty? Kam, jo, më duket, jo, jo, nuk kam. Ore kartë, ça të kesh, një kartë. Po, edhe ça? Do po hume ti do e vësh kartën kështu te muri, do e lëshosh dhe do ndalosh me kokë te muri. Ça e më është rëgjen? Ja mër por, ja fut, ja Hajde, fut Bisha. murit me kokë të rri. A çaj do bë, tash erdhe. Ku ishe? Marove punë. A ke ngrënë bukë? O, qa greci që është re. Ku? Dhe i ke shtëpi? O, qa Isha isha atje në komisariat. Në ora 2, në ora 2 deri në orën 8 darkës atje në komisariat. Po të them, të shpjegoj mbrapa se jam live. Ik, ik. Pa grec, ha, me qa loj, me qa dënimi do bësh? Ne? Jo, mër, asnjë gjë. Po, asnjë gjë. Ku, a jam, unë, te i frigoriferi i vogël atje? Red Bull du. I Red Bull e du, po i Red Bull, po s'përtove. Po. Hajde Bisha. A me atë dënimi po e bëj, haj, s'ka problem, ec, e bëj. Është super dënim ajo vllai, është dënim argëtuese, Hajde, është dënim. O çuna, ama veç bëni pak like, ju lutem, veç like. E unë? Po? Ja, po vej kartën e. Po? Dhe për, si do duket? Ata e Ktheje kamerën ti nga muri. Ja, O, një sekond, babale. jo, jo, dënimi. Një sekond, një sekond, një sekond, një se mos na bie telefoni mër vlla. Vëje te dera, s'ka gjë, bëje te dera, nuk është problem, ktheje te dera. Aty. Koshë. Pritej. Hiqi syrin të do i thysh. O Greza kështu. Oho, po ti dorën e pas kësa koka. Ah, ja. Gati. Lëshoje çik, lëshoje. Bravo. O Grez, po bravo, Grez, o ti. Ja, Ngrije Grez, dorën, po, ngrije po. dorën. Ha. Ha. Ja. Edhe një herë, edhe një herë. Bëni meme, bëni meme, s'ka gjë. Gati. Grez. Ha. Oh, jo, nuk e zura, bravo. Jo, qa, se zura sot, jo. Bëj Ja, vllai, futa bëj. futë. O vllai, duhet ta bësh deri kur ta ndalosh. Si de, a, da, ma burr, mos e unë unë se ndaloj fare, do me thënë. Jo, jo, nda, me rob shtëpie gjithë e kemi ndaluar, por dhe unë e kam bërë atë. Po ku ai ndaloj dot unë, ku ka shans të ndaloj mos vlla? Për zotin po gjithë e kena ndalu. Shikoj. Shiko. Po, për pak, për kaq. O çfarë? O gret. Po jo më vlla, nuk ka shans. Po jo më vlla, jo. O zemra, shikoje, shikoje atë edhe lëshoje fiks, ej. Ngjo pak. Prit, prit, shiko. Ha. Zura. A shef, bravo, bravo. Po e kena bë, e kena bë gjithë atë dënimin mër burr. Po e mirë mos se s'është dën, dën, dënim i keq, jo burr, va. Se dënim pran, unë pranoj dënime të lehta, të bukura. Hajde, hape loje. E çfarë dënimi e kemi? Ua, çfarë loje. Hajde, bravo Niku, bravo. Ja rob si dolja tash mund ta thy vezën. Ej, a ke vezë në shtëpia? Kam vezë, o vlla, nuk kam vezë, rap, nuk kam vezë. Jo me thy, jo, jo me thy. Po? Po Jo s'kam me- vezë, po çfarë do i? Po ça ke lemon, domate, ça ke? Po ku di unë o burr, se prit shoh. Pa e thy, s'ka gjë. Ja kam një moll. Ha, moll, çfarë ti bëj moll? Okej. Do marrësh një lugë. Kështu jashtë. Po? Do e vësh mollën te luga. Do shkosh te dera dhe do vish deri te telefoni me i këmbë pa të rënë molla. Nëse të bi do nis... Po bie molla. Po. Nëse nëse të bi do nisësh nga e para. Mos e hape, okej, hajde se dënimi i lezetshëm, ha. Hec. Hajde grupi. Go grupi. Çoje. Hec, tashi. Nu. Po, shko te dera, ktheje kamerën nga dera. Ktheje kamerën nga dera, kamerën, kamerën. Okej, hajde deri këtu me i këmbë. Po ku? Po ku ke më sa? O e drejt u bash, po ku vjen me këta kështu? Ec me ngadalë. O e çfarë dreqi qartë. Ah, po ku vjen kjo më s'ka shans, okej. Vihet, vihet. Prit ta marrim shembullën tjetër, Grec, është e vogël. Çfarë je ti, më? Mos e bëj me dim, pa. S'ka gjë më dënime për të qeshur, nuk janë dënime degraduese. Kush është ai që thotë mos e bëj dënimin? Kush është? Ah, se po njerëz, s'ka gjë, s'ka gjë. Jo, më Grec, s'ka shans të vira. Nuk vi dot me me luk kështu ja. O vllai, provoje me ngadalë derisa të vish, gjeje drejtimin derisa të vish. Po kështu të vi unë o vlla, po jo me një këmbë, se s'ka shans të viret me një këmbë. Po ashtu e di unë, me një këmbë, me një këmbë. Po nuk ka shans, po vlla, si do vish. Me rob, për kokë familjes kam ardhur unë vet, për kokë trofve. Po si, po si ke ardhur më burr? Gjej drejtimin vllai, centro, mos i hidh hapat e gjata, hidhi të shkurtra, prap, prap. Bravo. Ej, ej. O vllai. E bë, e bë, e vlla, me rob. Erdha, erdha. Ej, dëgjo kështu. A do më dëgjosh një sekond? Mos u hidh, vetëm jepi këmbës kështu. A ke vënë këmbën tokë, jepi kështu, pak majtas, pak djathtas, pak majtas, pak djathtas. Bravo. Bravo, ja e bë. Çfarë le gjën, çfarë? Ah, bravo, bravo, bravo. Ua, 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 s'kishte shoh nima, vlla. Denisa! O Niku. Ai, ta bëjmë edhe një lojë me dënime, çfarë dënime dhe e mbyllim pastaj. E një lojë. Ta jap fund. Hajde, bëjmë loja fundit. Hajde ta jap dënimin fund. E Greca njerëz më gjuan pik. Po çfarë, e, ma thënë, jo dënim kështu, dhe se ti unë e di që unë s'jam nga ata të bëj degradues dënime të rënda. Po nuk t'jap dënime degraduese, mor burrë, do t'jap dënime tamam. A bravo, hajde grupi, sa më shumë like, like, loja e fundit me Grec.